kryesor që du të minaj të kryt me pase qka po scrollirat fëmija i vetë. Në cilat kategori të videove ka hyrë në YouTube. Na e dina që në YouTube nuk ka pamje eksplicit ose diçka tjetër, por jam pamje ndoshta të tërmeteve në Turqi, jam pamje të luftës në Ukrainë. Edhe këto janë krejt do farloj trauma që i tërheqin fëmijët me i këshyr. Na e kena vrejt që fëmijët kanë tendencë ma shumë me këshyr gjana për tritur se sa gjana për fëmi. Papa Zombi, Papa Pik, Papa Zombi është një serial tjetër që më ka rënë sy, që nuk është për fëmijë dhe e këshyrin moshat 1-vjeçare, 2-vjeçare. Domethënë ai është një kafsh zombi që dal me sharrë me allti i myt shoqënin e vet. Okay, edhe i ka ndoshta 30 bilion views. Domethënë në bosë sa që po thoni kujdesi prindror duhet të jetë në nivel maksimal dhe po mbetet atë se ndolidhem pak edhe me bilem edhe një diçka. Telefonat, smartphone-at, laptopat e kanë opsionin parent enclosure, që i bjen me kufizu përdorimin e telefonit, me kufizu përdorimin e laptopit. Mund është mja caktu orën kur i ndalet, orën kur i del vetëm një loj e qasshme, i ki të gjitha përshamë në opcione, pre orës 10 mësë ja hapë më YouTube. Në telefon, iPhone-i nuk ta hapë, pa djava klikoje. Okay. Nuk e hap. Do të ekzistojnë format të ndryshme që mia prej asaj kanë mos mundet me gjuj telefonin, por është çështja e kur e menon mas në telefonin. Jo, po krimi i disiplinës blend. Dikur mësohet që ai aplikacion nuk bën më. Nuk bën prej orës 10 andaj, po Mirjeta, edhe më pas. Dua të ndërlidhem me lumen, pasi që natyrisht fëmia janë ata që shohin ju, jo ajo që ne i themi, se pavarësisht që ne i themi që nuk është e mirë për derisa ne që ndrojmë gjithë kohën në telefon, apo para ekraneve, natyrisht fëmiju kemi tu sjelljen tonë. Unë po flas, po më vjen keq që po flas ton kohën në rolin e prindit, pasi që jam ftuar në rolin e psikologës. Mirë, po dua ta ceku që unë gjatë ditës nuk e përdori asnjëherë telefonin, ka shumë gjëra sa që ndonjëherë edhe harroj ku e kum luan, sepse jam e fokusuar tek fëmia dhe natyrisht e përdori pas orës 7:30 kur fëmia janë në gjom. Atëherë kam kohë që me marr laptopin para vetes, me kry raportet të cilat më duhen të dorëzoj tek prindrit dhe të mirë me gjona të cilat unë i shoh të cilat janë për mu. Natyrisht që këto limitimet të cilat ne duhet së pari t'i krijojmë tek vetja, pastaj t'i transmetojmë tek fëmia. Mirë po, para se të kalojmë në temë tjetër, e cila natyrisht na mur kaje teknologjia, natyrisht... Po, sepse këtu po shumë këtë serialin që e përmendi Shëndriti, edhe janë pomje këto cilat e shqetësojnë, ndoshta ja, po e pengojnë e pak. Ja, shikoj, do durët e tu i... Po. Janë pomje këto cilat e... Blendi me tregu të drejtën, unë asë një felon vizatimor nuk e di se qka është. Një ko kam pas një projekt prezentimin e filmave të animum në për kopshte dhe diskutimin e tyre dhe besom që kam shiku filma mirë, po asë një nuk e kum gjithë pa skenar të dhunës apo skenar të bullizimet. Ja, kanë 2-3 filma të animum të cilat tash nuk më kujtohet emrat, ata i kam zgjidhë dhe ata i kam prezantu, dhe më thanë, vetëmit ata kanë qenë të cilat kanë jetë një mesaj. Pomjet të tila, Mirjeta, këtu për e shojmë një... Peppa Pig me Gjoas nuk ka komunikim heq me sa e di one. Nuk ka komunikim, po këto gjesë me kujtohet. Mirë, po duha të flasë sa pas e i lenë komunikim. Ja, Raja, ta këtu bëhet fjallë, sepse qenë ka një shkollë, kjo me gjasë mësusja, agresive, ndaj nxënësa. Do të thënë të në kona, e një të pa që është vetëm agresivitet, mesazhe negative. Natyresh, jo mesazhe të cilët fëmijë do mos do kam emitu. Mirë po, është... Pa, do më thënë truri pishijet. Po. Okej, mirë, regjia mjafton me kaqë. Është edhe një gjoa tjetër të cilë nas i prej mundemi me kontrolu. Të ulemi së bashku të shikoj një filmit të animum me fëmijët tonë dhe të i tregojmë sa... Më e mira është me ledzu së bashku me fëmijët tonë mëndaj. Po, flasë nëse ne, Shëndrit, duhet të bëtë edhe një plan për shumë, nëse fëmijë është 10 vjeqë, e kemi... Fatkeqësisht ka humbë
shumë, unë i lexoj fëmijën tam edhe ka qef ti për shumë, mirë po kur e bën 10 vjeç, ndoshta ka qef me shikuar një film të animu. Po okej, okay, kemi qef, mirë po eja të ullë me bashkë, po, eja me të ullë me bashkë, që tregojmë se qka po diskutohet, tregojmë se cila është e keqja, jo, nuk është kjo e mira që ne duhet të bëjmë si sjellje, kjo është më e mira, dhe më thonë këto janë të cilat ne si prind mundam ja bëj jetën më të lehtë fëmijët edhe me marr informacione fëmijë. Unë mendoj dhe jam rrepsisht e bindur që teknologjia para moshës 10 vjeç nuk është mësim i duhur, pavarësisht çfarë mënyre e përdore. Do të thonë kur ne kemi me hi edhe kemi me skenu një detyrë edhe na çet zgjedhjen. Unë mendoj që kjo do të thonë po na lën trunin pasiv. Okej. Okay. E shes si e rështën të këpjesët e onës negative. Amire, shkurtimisht edhe për të që... Që devion pak temën, sepse për temën e lojës fëmijëve kemi arme të diskutu, e që jo do mëzdoshmërish është teknologjia, sepse gjatë ditës ne... Po, është faktor, Amire, që kjo sepse po del që teknologjia tjetë faktor kryesor... Po, besoj, tash psikologja mundet me folë në aspektin e kërgjithshëm në përvoja që i ka...